Prokuroria posaq me kundër krimit organizuar e korupcioni do të kërkoj nga autoritetet italiane të gjitha materialet që kanë lidhje me Shqiprine që janë pjesë e përgjimeve për grupin akuzuar për lidhje me organizatën mafiozën Drageta. Burime pranë spak bëjnë me dije se të hënën do të kontaktojnë me autoritetet italiane pas marjes informacionit prokurorët do të vendosin për veprimet më, të më teshme. Por opozita i ka kërkuar spaku të njësë me njëherë jetimet duke kujtuar edhe rastin e ishë ministrit të brendshëm se mirë Përkuria e posaqme antikorupcion nuk duhet të hesht më. Më e pakta që mund të bëjë spak është të ruaj standartin e ndjekur me rastin e sajmir të ahirit. Heshtja e spak është kunder interesit Shqipëris dhe qëtarve që presin me padurim dhe primin e drejtsis një loj për gjith. I gjithë debati bati në tjera lindi pas operacionit të finalizuar pak ditë më parë në Italim, në nemrin e koduar baso profilo, se si rezultatit të cilit unë morën të pandehur 50 persona, të gjithë të akuzuar për lidhje me mafja në Kalabrezën Dragheta. Në vendimin e gjukatës së Katanzarus, përmenderën dhe shumë emra politikanës e zhurtarës lartë shqiptarë, por mbetet e paqartë, nësatë a kanë lidhje direkte apo janë përmendur, thjeshtë për të rritur besu e për të treguar rjetin e njohjave të tyre. Një prej emra vetë përmendur është a i Presidentit të Republikës Ilir Meta, si dhe këshiltarit e ti Ilir Kula. Gana tjet të pranuara edhe nga gjukata italiane në nënvizojnë interesat shumë milionësha në ndërtimin e kullave në Tiran, si dhe para që duhet shimë paguar si rushvet, e këtu përmondet edhe një person me emrin Niku që shërbente si sekser për lejet dhe tenderat.